votoni në gazetën 10, natyrisht paralelisht me këtë zhvillim, një fokus i veçantë atje është një ngjarje shumë e rëndë që ka tronditur opinionin publik, është në afërsi të Ferizajt. Në gazeta 10 keni detaje se çfarë ka ndodhur. Policia, ekipet e emergjencës janë në vendin e ngjarjes. Një ndodhi që ka tronditur opinionin publik në Kosovë, si intermezzo natyrisht për ta në këtë moment kur po diskutojmë për çështjen e dhomave të specializuara dhe procesin e gjykatës speciale. Klinaku, po e vazhdojmë debatin natyrisht për këtë, po që se do të mbrin ekipet në vendin e ngjarjes, në kohë do të i lidhem drejt për drejt, po që se jo në prime time tek Naimi, me siguri do të mund të njoftojnë. Ekipet e kanalit 10 veç më janë nisur, janë rrugës për të mbrir në vendin e ngjarjes, natyrisht për të cilë detaje rreth këtij zhvillimi. Sikur nuk ka një sensibilizim në raport me gjithë këtë procesin e dhomave të specializuara, po vlas sensibilizim publik, nëse e krahasojmë me rastet e tribunalit të Hagës, rastet e Fatmir Limajt, rastet e Ramush Haradinajt, më herët ishte më shumë vëmendje, më shumë debat, më shumë aktivitete përkrahase në raport me atëherë natyrisht figurat e rëndësishme të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Kjo përshtypje më është krijuar mua personalisht, nuk e di nëse është për juve kjo kështu ose jo, por është me rëndësi ta diskutojmë një gjë të tillë. Mos pari ju me vërtet një aksident heron, ju shpres fori ngushëllime familjare për humbjen e jetës së katër njerëzve. Gjithë i shprehim ngushëllime. Duhet pas parasysh që jemi 24-5 vite tash. Do më 24 vite. Një mëndin që faktori kohë ka luajt rol. Faktori kohë është në radhë parë. Faktori tjetër është që e thamë lejimi që spokot bashkëluftarët tënë që jenë atje në Hagë, ata nuk kanë dashur apo edhe nuk kanë qenë të interesuar që opinioni publik të protestoj se po të ishin ata dakord apo po të ishte në ishka në interes tyre, natyrisht që vazhdimisht kisha thirë protesta, pëse dy protesta si organizatë e veteranëve kemi thirë, po një kemi pas bo në formë artistike, edhe një tjetër po ashtu që kemi pas bo me 99 veta në kohë pandemisë që lejohej ashtu. Mirë, por nuk kemi bo të tjera, sepse gjithë një kemi mendu që spokut edhe ata kanë mendu që aty do të ketë drejtësi dhe nuk kanë ndoshur që të ndikohet spokut të vendimet e tyre, se gjoja ne po... Keni dyshuar që mund protestat... Se gjoja ne po e pengojmë drejtsin, po fore s'ka të bëjmë me këtë qështje se ndërsa opinioni publik, shoqëria civile, gazetarët, qytetarët, çdo kush që është shqiptar, por edhe qytetari Kosovës, natyrisht që duhet të ngrit, ose të ngrit zëri për shkak se vazhdimisht edhe avokatët mbrojtës të krerve apo bashkëluftarëve të gjithë tyre që janë Hagë kanë thënë që atyre për ju shkelin shumë, apo gjitha të drejtat edhe elementaret njeriut dhe ne si shoqëri e sidomos ata që vendosin Kosovë, duhet me të vërtet bojnë diçka sepse atyre... Po i bije më shumë bëjnë punë mediat, ju thoni më shumë mediat bëjnë punë, shoqëria civile, sa jo, e kam fjallën që edhe mediat, edhe gazetarët, edhe shoqëria civile, po pse jo edhe qytetarët, naturisht duhet të angrisin zërin për diçka që me të vërtet thuhet që, apo thuhet që është e Kosovës, po nuk vepranë si kur gjykatat të una këtu në Kosovë. Arbër, a mendojnë që është situata e tillë që krahasohet në raport me rastet e mëhershme që është një lloj pa interesimi me një farë forme? Nuk e di nëse kam drejtë, jo? Ose një interesim pak më i zbet, edhe unë e pajtona me parafolsin se faktori ku është faktori.